Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam pas ushqimit, thot: Elhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Ghayra makfiyin wala muwaddi'in wala mustaghnan anhu rabbana. Çu vjen hadith që do thot në këtë hadith pas ushqimit, thot profeti alaihi salatu wasallam, ai i cili thot e falenderojmë Allahun me falënderime të shumta, të mira dhe të bekuara, të cilat janë të pamjaftueshme, falënderime të pandërprera për të cilat kemi nevojë o Zoti ynë. Profeti alayhi salatu sallam në këtë hadith thot, pas ushqimit kur njeriu thot alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Falënderimet ose falenderojmë Allahun me falënderime të shumta, të mira dhe të bekuara. Pra, aq shumë e falenderojmë Zotin pafund për mirësitë dhe begatitë më dha që ai na ka dhënë. Dhe njeriu kur mendon për mirësitë dhe begatitë që Zoti Xhelaluhu ja ka dhënë njeriu, realisht janë pa numërta. Prandaj thot profeti alayhi salatu sallam në një hadith, thot Zoti Xhelaluhu në ajetin Kur'anor: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Thot Zoti Xhelaluhu, nëse do të numëroni begatitë e Zotit, ata nuk do t'i arrini dot. Aq shumë janë begatitë e Zotit, aq shumë janë mirësitë e Allahut Xhelaluhu, saqë njeriu po të rrit, i numëron nuk arrit dot. Pra, falënderimet që njeriu ia bën Zotit Xhelaluhu janë të panumërta. Dhe prandaj edhe në këtë rast, shpreha më e bukur që ti mund të bësh duke falënderuar Zotin është ajo forma dhe mënyra që na ka sjell profeti Ali sallallahu alajhi wasallam në këtë hadith, kur thot elhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Do të falenderojmë Allahun me falënderime të shumta, të mira dhe të bekuara, të cilët janë të pamjaftueshme, që do thot ghayra makfiyin, pra o Zot, ne po të falenderojmë ty, por nuk është e mjaftueshme. O Zot, ne po të lavdërojmë ty. O Zot, po të madhërojmë ty për këto mirësi që ti na ke dhënë, por nuk janë e mjaftueshme. Pra nuk do të thotë që ne të falenderojmë ty dhe të dhëm hakun tënd. Jo, absolutisht. Sepse nëse neve gjithë jetën do t'i vendosë, do të, sikur gjithë jeta jonë, nga lindje deri në vdekje, ti jetë vetëm në nënshtrim ndaj Zotit, ne prapë nuk ja kemi dhënë atë që meriton Zoti Xhelel Xhelaluhu. Prandaj vjen hadithin e profetit Alayhi Salatu Wassalam, i cili thotë: "Ka prej me lajkeve që Allahu i krijoi që në momentin e krijimit, i Zotit disa mira apo miliona vite. Zoti e di. Që kur janë kriju, ato janë lidh namaz. Edhe nuk largohen prej namazit derisa të bëhet kiameti. Ka për këtyre me lajkeve që kur janë kriju kanë ngarë ruku. Dhe ka për këtyre me lajkeve që kur janë kriju kanë ngarë sejdë. Dhe kur të bëhet kiameti, para se Allahu t'i marrë shpirtin, ata gjatë gjithë kohës kanë qenë vetëm duke madhëru, lavdëru dhe falëndëru Zotin Xhelaluhu. Dhe në momenti kur i vjen për t'i marrë shpirtin, thonë: O Zot, ma abednake haqqa ibadetik. O Zot, s't kemi adhuru ashtu si që meriton. Pra këto me lajket që janë të pastra, edhe në fund, gjatë gjithë jetës tyre vetëm bindje ndaj Zotit totalisht. Dhe në fund, thonë: O Zot, nuk kemi madhuru ashtu si që meriton ti. Nuk kemi lavdëru ashtu si që meriton ti. Pra, o Zot, pra ti meriton më shumë. Kështu dhe njeriu në këtë rast, kur thot që o Zot, falenderojmë ty me falenderime të shumta, të mira dhe të bekuara, por të cilët nuk janë të mjaftueshme, pra ghayra makfiyin, o Zot, kjo nuk do thot se është e mjaftueshme, por po shprehim dhe pohojmë falenderimin në nështrimin, madhërimin tënd, o Zot, kryus i gjithësis. Pastaj thot, vazhdon hadithi profetit alayhi salatu wasalam, dhe i cili thot ghayra makfiyin wala muwaddi'in. Pra falënderime të pandërprera. Pra ne o Zot po të falenderojmë. Kjo nuk mjafton, po gjithashtu nuk do thotë që do ta ndërpresim. Ne prapë o Zot do të falenderojmë. Ne prapë o Zot do të madhërojmë. Pra o Zot, kur nuk do të jetë ky falënderim lamtumire prej teje? Pra ne gjithmonë do të jemi të lidhur me ty, sepse nuk ka kuptim jeta e njeriu pa krijuesin e gjithësisë. Prandaj thot profeti Alayhi Salatu Wassalam në një lutje: O Zot, mos më lind dorën time, qoftë edhe sa të hapet mëllësyt. Pra o Zot, mos më shkëput nga vëmendja jote, nga vëzhgimi jot, nga mbrojtja apo nga mbikëqyrja jote, apo të mbraktisësh dhe të mblesh në dorën time qoftë edhe sa të hapet mëllësyt.
sepse njeriu ka nevojë për krijuesin e gjithësisë. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe.